është përkujtuar në fshatin Ravonik 74 vjetori masakrës nazistoballiste në këtë fshat, ku në 29 nëntor 1923 u pushkatuan 35 banor të këtij fshati. Në një aktivitet festiv të zhvilluar në shkollën nënvjeçare të fshatit Ravonik, ku merrnin pjesë veteranë të luftës dhe përfaqësues të familjeve të dëshmorëve, si dhe pjesëtarë të pushtetit lokal, kryetari i shoqatës së veteranëve, Tomora Sabella, përkujtoi këtë ditë në nderim të rënve të këtë masakër. Sot përkujtojmë edhe një ngjarje të dhimbshme, por heroike. Në fshatin tuaj ndodhen masakrat ballisto-naziste. Në vjeshtën e vitit 43, agresorët gjerman kryen masakrën e dhimbshme edhe në fshatin tuaj, ashtu si edhe në 10 fshatra të tjera të rrethit Korçës. Ravoniku ishte ai që ishte ndër fshatrat më të dalluara në rrethin e Korçës, që e mbështeti fuqimisht Lëvizjen Nacional Shqiptare. Ne i kujtojmë me nostalgji këto ngjarje, sepse përbëjnë pika referimi për heroizmin dhe patriotizmin e popullit, edhe të fshatit tuaj. Aktiviteti u çel nga kori i shkollës së Ravonikut me himnin e flamurit dhe më pas vjoi me recitime dhe këngë nga nxënësit e shkollës për të përfunduar me një homazh tek lapidari vendosur në këtë fshat.